Unë jëmë Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasa 19 në Lucerne Zvicër dhe jepim sim online në Matematikë. E kem ditën e ajte 3 qershor 2021 dhe jem të analizat statistikore. Statistika, deskriptive, korrelacioni. Kësa e radhe marim variablin ypsilon, dhe të kemi këtu në boshtin x, apo në boshtin në horizontal, e kemi in, dërsa në boshtin ypsilon, e kemi edhe variablin ypsilon, dhe të apo në boshtin vertikal, e kemi ypsilon. Mirë. Dhe thot, tani, nxjerrim edhe këto katrorët mesatare, të variancës ypsilon. A që të shojmë do thotë dhe aty këtë farë devijimin standard, mbi mesatare dhe ndër mesatare. Skala jonë është do thotë nga cilë është këtu maksimumi, do thotë një person i lexon 13 libra në vit. Do thotë çdo muaj një libër ka një libër, një muaj 2 libra. Në një mujtë, dhe thotë, gjatë atë i vitit, 2 litë. Për dhe të që është atë gjithmonë ka një libër. Dhe... E kemë këtë pra. Personi parë, i ka lexu 12 libra. Gjatë vitit. 30 veqari, i ka lexu 12 libra gjatë vitit. Që e kemë të një, dë, ne marëm shumë të me 2, 4, 6, a nuk në mjaftan. Gjashtë, 8, 9, 10, 13. Nuk në mjaftan, a ndajmë në këtë mënyrë. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dhe e kemë këtu, një person, i ka lexuar, dhe thëtë, personi pari ka lexuar 12 libra, shkojmë këtu, tani. 12 libra. Personi dyti ka lexuar 8 libra. Personi 2-8, personi 3-10 libra, personi 4-13 libra, personi 5-7 libra, po kjo është korekt. Ja, këto mundëm këtë pak ma poshë me vizatu. A këtë të 13. Dhe mesatarja këtu është 10. Ne shumë të ypsilon mesatarë. Dhe tani. Në hapin e parë, i nxjerrim ato farë distancat. A e dim këto y minus mesatarën y në katror, i barazë dhe një, deri në këtë rasta në 5. Nuk e din në leksion e kaluar, e kom shua të 4 a 5. Të shaj kom shkru korekt. Kërë e kom shkru formule. Po, dherën 5, mire këmë shko. Dhe tani në hapin e parë, dhe thotin nxjerrim këto distancat, i fusim këto në 4 ore, e këto është distancat 0, superfaqe e 4 ores është 0, dhe këto në fund, dhe thotin, i kemë 4 ore, nxjerrim shumën e tyre,
dhe në fund t'i pjestojmë për 5, që të nxjerrim do të thotë një sipërfaqe mesatare. Edhe ajo sipërfaqe mesatare ka sa e ka sipërfaqen, e kemi kalkulu 5.2, në do thotë në kjo sipërfaqe mesatare këtu, e ka sipërfaqen 5.2, ë. Var y apo barazi 5.2 me sipërfaqe. Nëse ka sipërfaqen 5.2, sa është gjendësia apo nëlësia? Fusim në rreni katror. Na i bje 2.28. Do të thëtë këtu e shkrujmë të dhe eqë, ja. Shkojmë për pjetë 2.28. Hopa. Dikon këtu. Dhe për fundi. Ja, banoj në katin e 5, nuk ish dosht. Këtu nëhet me pas zhurëm, fare. Sepse këtu është vetëm kulmi. E pra, 2.28. Do thot 2.28 mbi mesatarën dhe 2.28 nër mesatarën. Ja, do thot kjo është devijimi standard y. Devijimi standard y. Dhe kemi këto. Tani, do thot, i nxjerrim këto var 4 orët mesatare, me sipërfaqe 5.2. Kështu. Nga këto, kur është kjo në këtë vinë, a e vizetojmë për mi, a për fundi, nuk luan rol, sipas mendimit tim, nuk jam i sigurt 100% këtë rast. Mendoj që nuk luan rol, sepse kjo është vetëm një mesatare. Nuk luan rol kjo. Nuk mendoj si luan rol. Ja. Me pra, tani kemi këtu pas sipërfaqet mesatare, të cilat e kanë të gjitha sipërfaqen varianca y apo 5.2. Tani gjendësia dhe nëlësia e tyre është sa? E pra devijimi standard, i cili ka 2.28. Dhe këtu është 2.28 dhe këtu e kemi 2.28. Vlen për të gjitha katrorë. Dhe të gjitha këto katrorë, do thotë këto distanca 2.28, këtë devijimi standard, që nga tregon kjo? Nga tregon se brenda këtyre kornizave gjindin 68% të gjitha vlerave. Këtë rast korekt. Ma pse po thomë këtë rast korekt, sepse kem vetëm pak elemente, kem vetëm 5, në vend që me pas 500 apo 1000. Me pas 500 apo 1000, kjo regull është gjithdoherë, gëltik, valide. Mirë, do thotë, tani kem këtu edhe devijimin standard në rastin e epsilonit. Në leksionin në ardhshëm do ndërtojmë të njëjtën skicë, por atëherë do të thotë boshti x është variabla x, boshti y është variabla y. Që të shohim do të thotë edhe kovariancën, do thotë variancën e përbashkët e variablës x dhe y. Dhe pastaj provojmë me kuptu pak a shumë këtë pse kërë rezultatë minus 1 deri te 1, nëse mundëm në atë njërë, dhe në fund të thotë e përfundojmë këtë temë me interpretimin. Mirë.